Pas vizitës në Kosovë, i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak është takuar me presidenti serb Aleksandar Vučić në lidhje me tensionet Kosovë-Serbi. Nëpërmjet një postimi në Instagram, presidenti serb ka thënë se me emisarin e BE-s ka diskutuar për situatën në Kosovë, për mënyra se si të ulen tensionet në veriun e Kosovës dhe për zbatimin e marrëveshjeve të arritura dhe të ndërmjetësuara nga BE-ja. Ndërkohë Vučić ka theksuar se i ka bërë thirrje komuniteteve ndërkombëtare që të angazhohen në mënyrë konkrete. Emisari i BE-s do të qëndrojë një ditë në Beograd pas takimit në Prishtinë me kryeministrin Albin Kurti dhe presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani. Lajça ka deklaruar se kryeministri Kurti ka shprehur mirëkuptim për të çuar përpara kërkesat e BE-s, por ende duhet të vazhdojnë diskutimet për hapa konkret. BE-ja vendosi disa masa ndëshkuese ndaj Kosovës për shkak të mosbatimit të disa kërkesave të ndërmjetësuara nga bloku evropian. Ndërkohë Lajçak nuk ka pranuar që të flasë për masa ndëshkuese ndaj Kosovës. Gjithashtu ai ka bërë me dije vendimet e shteteve anëtare, ku theksoi se sanksionet janë të parapërgatitura edhe për Serbinë, në rast se nuk i përgjigjet kërkesave të BE-s. Këto masa ndëshkuese vijnë si pasojë tensioneve të vazhdueshme midis dy vendeve, ku ndërkombëtarët bëjnë thirrje të njëpasnjëshme për shtensionimin e situatës. Gjithashtu ndërkombëtarët kanë theksuar që në veriun e Kosovës duhet të zhvillohen edhe zgjedhjet e parakohshme.